Joe Biden e ka pranuar humbje në debatin e parë televiziv me rivalin e ti republikan Donald Trump, duke thënë se aktualisht nuk flet më aq mirë sa ç'fliste dikur. Megjithatë, ai ka karikuar edhe një herë mbështetësit e tij duke shprehur bindjen se është i aftë ta mund Trumpin në zgjedhjet e nëntorit. Presidenti Amerikan Joe Biden pranoj dështimin në debatin e të njëjtës me Donald Trumpin, me gjithatë në tubimin e parë në Karolinën e Veriut, pas përbaljes së parë televizive me ishën në shtëpisë bëth, në shumë bindjen se është në gjendje ta mund Trumpin më 5 nëntor. E di që zbëj do të debate si që kam bërë, por unë e di si ta bëj këtë punë dhe e qoj gjërat e njësura deri në fund. Nuk do të kandidoja nëse nuk do të besoja me zemër dhe shpirë se jam në gjendje. Por duket se shefi aktuali i shtëpisë së bardhë po e humb besimin brenda partisë së tij dhe në opinionin publik se është njeriu i dur për ta mposhtur Trumpin dhe për të drejtuar vendin për 4 vitet e ardhshme. Në një analizë të gjatë New York Times, një media e orientuar drejt mendimit liberal, shkruan se tek demokratët po shtohen zërat që kërkojnë zëvendësimin e tij sa nuk është vonë. Vetë kjo e përditshme jep opinionin e saj dhe i bën thirrje Bidenit të tërhiqet pasi siç shkruan, nuk është në lartësinë e Trumpit, siç u pa edhe në debatin e të njëjtës. Demokratët megjithatë shfaqen të ndarë. Në mbështetje të Bidenit ka dalë ish presidenti Barack Obama.